Një ditë, mësuesja ju kërkoi nxënësve që herën tjetër të kërkojnë rreth 7 mrekullive të botës. Ditën e caktuar, të gjithë I kishin bërë detyrat dhe me ndonjë dallim të vogël, po thuaj të gjithë kishin shënuar 7 mrekullitë e botës si më poshtë. Piramidat e Egjiptit, kopshtet e varura të Babilonisë në Irak, murin e Kinës, Taj Mahalin në Indi, kullën Eiffel në Francë, kullën Pisa në Itali, kanalin Panama. Pasi I kishte mbledhur të gjitha fletët, mësuesja vuri re se një vajzë nuk e kishte dorëzuar fletën e saj. Ajo e pyeti nëse kishte pasur vështirësi në gjetjen e informacionit dhe vajza ju përgjigj. Po, kisha pak vështirësi, por jo për t'i gjetur, por për t'i përzgjedhur. Mrekullit ishin aq shumë sa që zdia këtë marrë e këtë lë. Mësuesja I tha, mirë, na lexo ato që ke shkruar dhe ne do të ndihmojmë që ti përzgjedhësh 7 prej tyre. Fillimisht vajza hezitoi, por pastaj ja nisi të lexoj 7 mrekullitë e botës sipas saj. Shikimi, dëgjimi, prekja dhe ndjeshmëria, shijimi, të ecurit, e qeshura, dashuria. Pasi vajza e lexoi dhe mrekullinë e 7, në klas ra qetësia. Mandej vajza shtoi. Janë gjëra të thjeshta që na I ka dhënë Zoti. Jemi mësuar me to dhe na duken si gjëra të zakonshme. Sipas mendimit tim, këto janë 7 mrekullitë e botës, të cilat nuk mund të ndërtohen me dorë dhe nuk mund të blihen me para. Shkurtimisht, ato janë brenda zemrës dhe trupit të secilit prej nesh. Prandaj vlen të falenderojmë Zotin për to. Shpesh herë, ne harrojmë se imagjinata e fëmijëve është pa kufi, ndërkohë që ajo e jona është kufizuar dhe funksionon brenda shablonëve. Ne shohim mrekullitë që ka bërë njeriu ndër shekuj dhe harrojmë mrekullinë e krijuesit ton, I cili na pajisi me to për të bërë edhe ne mrekullitë tona.